Gjerëzir vjeqari më mën nga fshati lakavitës është mashtruar nga dy personat për njohull, duke dashur që undimoj ju ka dhenë 100 euro, pasi jatër e nankuar se ju duhen për mjekim. Pasi i kanë marë parat, mashtruesit nuk janë këthyër më, si shnjohtën nga policia, rasti ka ndodhur paraditën e djeshme në afërsitë e spitalit të Gostivarit. 60 djeqari më më nga Lakavica dje për aqiti të ne në polici se dikur e rëthorës 10 të parku në afërsit të spitalit janë ofruar dy për të pa njohur të cilët kanë qenë paraprakisht të ullur në njërën nga ullëset e parkut. Njëri nga ata ka kërkuar 100 euro, me arsuetim për të paguar spitalin për shërbimet mjekësore që ka pranuar bashkëshortja e ti. Si garanci kanë lën një orë gjoja preari, por dy të pa njohurit pasi kanë marë parat nuk janë këthy më. rëmë. Njoftojnë nga policia, të cilët qëtojnë mëte se i moshuarin nga Lakavica, ka pritur dy person të banjohur dy orë të tëra që t'ja kthejnë parat. Pas kësaj pritje, më më ka kuptuar se ka mbetur i mashtruar dhe e ka paracit rastin në polici. Nga policia Gostivalit theksojnë se janë duke punuar në zbardhje në rastit dhe gjetje në mashtruesve. Organet kompetente kanë apeluar si në no mos të mëshuarit, që mos leojnë në ofrimin të panjorve dhe bisedat me ata, pasi target grupë mashtruesit si kanë grupë moshat më të vjetra. Dryshe në Gostivan nga filimi këti viti, kjo është rasti 13 që evidentohet ku qytarët mbeten të mashtruar.